Çdo sen e kon, po të thamë, ka pas knaqësi ma të madhe. Po. Ka pas knaqësi ma të madhe. Tashti për besë, krejt janë në maksimum, knaqësi s'ka. Po duket dallojnë shumë edhe martesat që ishin bon kohën e juj me me këto. Po valla, martesat, unë për shembull kur jam martu unë, atëherë me kual, kerri i nusës, qylimi, ku ta di unë ato sen, po kon, kon shumë ma, ma mirë, shumë ma mirë. Tani zgjat, kanë zgjat ma shumë darsmat e, ndryshe janë bon, burrat veç, gratë veç. Ajo kon, qyre me kohë, Ato në fort nuk i, nuk i, do gjona të vjetra janë shumë dëmshme për neve, po. shumë dëmshme janë. Mhm. Mirë, po, o konë, për atë kohë o konë mirë. Për këtë kohë këtë tash është ma mirë. Nesër diçka ka me ardhë, hala ma mirë. Ka me ardhë. Po, janë bo një cita atër me, me mësit. Po, me mësit, qysh, jo, me mësit. Edhe kanë dalë nashta martesat shumë ma të mira. Për besë, qyre, që kjo është e, te mësit, kjo konë një rregull, se qashtu ka qenë koha, janë njoft familjet, ja ka marrë mendja për shembull që kjo familje bën me atë familje, ose vajza tina me djalë tina përshtaten, ka shku, janë punu shumë në besim këto, për shumë në besim, do njerëz me pas besë, na, na kem besë, edhe në qatë formë ka shku. Mirë po, krejt s'o konë rregull, krejt s'o konë rregull, po shumica o konë mirë, Aty s'ka pas problem, ka pas miqësi të mirë, ka pas biseda të mira, janë kënaq, krejt o kon në rregull. Se me nis me fol në përgjithësi, e kuptohet krejt s'është në rregull çdo sen. Mirë po o kon mirë. Tashti tashti është diçka pak më ndryshe, unë e pesha, po nuk o tu nuk o tu më pëlqy bash mirë. Po për besë, s'po më pëlqen mirë. Pse? Duhet mu njoftuen pak ma ndryshe, pak ma shumë, jo për takohet, takohet në rrugë dikun, aty për aty, ose në Facebook janë ato e ato, pak a shumë biografi janë, gjenezën, shumë të sene janë, që kjo pak mua, thonë e kam një farë, një shprehje, e tham gjithmonë, i miri me të mirin, tjetrin s'shkon me tjetrin, a? Po. Se mu, mu kombinu nuk hec aty, nuk ban. E po tash po ndodhin ato. Po ndodhin ato. Ka pas ndomja nashta ma pak atëherë. Ma pak, ma pak. Ma pak ka pas respekt, respekti ka qenë atëherë, pse vajza, nashta s'o kon komunist e knaqt. Mirë po për hir të prindve ka pranu. Po. Ka pranu. Mirë po tani vjen koha për shembull, lind fëmija e zhvillohet çdo gjë, se ne vjen nivel, a? Kadal kadal, Po. se për ditë s'bën kurrgjë. E tash ti, tash peshojnë Po, ke. ndomja ma, ma shumë tash, për shembull. Tash ndome shumë. Tash ndome është shumë keq. Interesant, mu po më duket, tash ti po don mu e mnu, që për shembull, u martova edhe t'jam i lirë. T'jam i lirë, pa varur. Po don ndoshta Po. një fëmijë me më rritë, ku ta di unë, këto për besë s'më pëlqejnë. Gratë ma shumë kanë pas, i kanë respektuar. Po. Qashtu kon mentaliteti, gruaja, burri e kon, unë jam, unë pranoj ashtu me kon. Po me ditë një gjuhë, po bashkë me kon të kënaqur, edhe atëherë ka pasën. Po sot s'ka qashtu. Qartë. Tash pe mund, ma, ma tepër pe mund kjo tjetra që nuk ka qatë kënaqësi, Po. qatë harmoni s'e ka. Tani lindin konflikte. Konflikte, tani, ja, për tash s'po du me fol hiç. Po. Problem është. Po dolëm te rinia vëllaz. Po ikin për ditë gati prej Kosovës. A, a po të pengon kur po i sheh për shembull që që lëshojnë kaq Po, po. Shumë të më pengu, se me thonë drejtën unë, 97-ën, kom punu në në Gjermani, një 8 vera dhe jam kthy. 97-ën e kom lënë krejt. Do me thonë, unë e di çka është atje. Po njeri kur nuk e, nuk e din, ka qef me pa se mjalti është i amël, po pa e shiu që din amëlsirën, a? Po. E mirë po, ranë është shumë. Për besë në shpirt më dhem se ranë është. Mendojnë që janë të shku të dajt. Unë që atje shkon, menon që kam u pasunu. Po. Po, ai ka me shku me punu unë, një rrogë e merr. Rroga për shembull 2000 mark, 2500 maksimumi. Banesa ka më paguan 700 euro. Shka i nalë shteti, tatimet, haja pija për besë, të garantoj që për 1200 euro s'mund mi nda. Që ato 200 euro do ta i me rezervuan për marrë pushim. E, për shembull që, po nuk është mbytje veç parja, atdheu, na për shka, për shka luftu, për shka punum, me ndërtu këtë shtet, se Kosova është ari, po thojnë Dubai, jo bre, më i mirë se Dubai është. Vetëm don. zhvillim, don punë, don besim, bashkim, gjitha këto. E paske provu vetë që... E kom provu, më dhimen, më dhimen. Ju kisha thonë mos me shku, tash pritet për shembull me shku me një janar, po ku do të shkojsh? Ku do të shkojsh? Çka menon ti atje? Ki me u çu në 5 ora, atje ki vetëm gjumë edhe punë. Po. Tjetër s'ka. Një diell mund me dalë pak, përndryshe gjumë punë, qa tjetër ki? As dielli nuk, nuk të rrezon sikur këtu. As njerëz, ata njerëz janë, po janë rritë në ambient vetin, në vend vetin. Po, po, po. Për neve s'janë. I huj, ti edhe m'u plak që aty, ti i huj. Po me, me Kosovë nuk ka. Me çu këtë vend, është mjerim. Po do që ka punë edhe këtu. Ka po, ka punë, ka punë. Ka punë. Mirëpo, rinia, rinia boll nuk është e interesume bre vallahi. Se e kanë marrë veç me dalë jashtë edhe u kry. Po. Jashtë u kry. Gabim i madh është. Nuk e preferoj me dalë. Për fund, çka çka i kishe porosit krejt të rinjtë ose naj kritikë nëse ki I, i kisha porositën venin atdheun familjet mos me largu. Me nejt në Kosovë, me punu, mu shkollu, se une nuk ka punë, nuk ka punë. Unë them ka punë. Pse? Merre shembull me fakultet mashinerisë, inxhinier. Ka punë. Veç a ki. Mirëpo, shkojnë, jo në drejtime tjera, që nuk i zenë, kur, me një drejtim nuk banë. Shumë rrugë janë. Mirëpo nuk e donë mësimin, nuk e dojnë mësimin, se mësimi punohet ndryshe tut, me mësu jo qështu. Çdo sen kish me ardhë në nivel, mirëpo, du me dalë jashtë, du me dalë jashtë, po kanë m'u kthy. A unë kanë m'u kthy, unë apeloj që mos me çu këtë vend, se ky vend është ari, ari është, kemë nash, e pazbulume është Kosova, fati jo që nuk o, nuk o zbulu, se kishin që zdu dikush ma herët, nuk o zbulu, se kjo ari është krejt, ari është krejt. Po, më nuk më pëlqen, nuk i përkrahi, do të punu këto, edhe këto ka punë, aty e pagun një banesë për shembull 700, 800 euro, këtu e ki shtëpinë tënde. Që do paret me shfrytëzu që to dhe shfrytëzon, po nuk e di. Nuk e di. Këtu unë kam vrejtje të mëdhaja. Kam vrejtje të mëdhaja. Kosova është ari. Tani familja, prind. Mos kishte në për, për juve si prind. Për, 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 po, po nisa për vetit, unë vetë s'jam i knaqt. Çka, një në Gjermani, një në Angli, një atje, vajzat anina, me metën, çka, çka është kjo? Unë kom pas qef, kom dëshirë për shembull, me pas fëmijë kësaj dhe, me shku në shkollë, që në shkollë sa është s'ka nxënësa, o tu maru shkolla e re, mirë që po marohet, nxënësa s'ka, nxënësa s'ka. E unë kom pas dëshirë për shembull, me fëmijë, me, me djemi, me vajza, me këtë m'u rritë, me knaqë edhe, na e dim që s'kemi me jetu gjithmonë. Po me kalu, me kalu një kohë të mirë dhe po. mirupafshim. Ama qështu mjerim është. Mjerim është. Shumë faleminderit.